Zbardhen prapaskenat e largimit të Adolfo Sormanit nga Partizani. Raport televizion zbulon se tekniku italian kishte frikë se ai dhe dy ndihmësit e tij mund të infektoheshin me Covid pasi 5 lojtarë dolën pozitiv me koronavirus në prag të derbit me Tiranën. Mësohet se Sormani i kërkoi avokatit të tij të prish kontratën me klubin e kuq. Në këtë rast kemi të bëjmë me një ndërprerje konsensuale të kontratës dhe jo shkarkim, pasi trajneri kishte edhe 2 vite kontratë me klubin e kuq dhe shkarkimi do t'i kushtonte shtrenjt Partizanit. Nga frika infektimit, tekniku italian dhe dy ndihmësit e tij, jo vetëm që nuk e kanë stërvitur skuadrën një ditë përpara derbit me Tiranën, por më pas nuk u ulën as në pankinën e ndeshjes së të premtes, duke e braktisur ekipin në sfidën e shumë pritur. Vendim që duket sikur firmosi largimin e Sormanit dhe dy ndihmësve të tij. Sa i përket 5 futbollistëve që rezultuan pozitiv, mësohet se deri më tani ata vijojnë të jenë të izoluar në gjendje të mirë, dhe se tamponin e radhës do e bëjnë vetëm pasi të kenë kaluar 14 ditë nga marrja e tamponit të parë.